Mungesa e mjekut pediatër në spitalin e Tepelenës dhe neglizhenca e familjes për të ndjekur rekomandimin për t'u drejtuar spitalit të Gjirokastrës, ndoshta i kushtoi jetën 10-vjeçarit Fabrizio Iliazi, i cili po kalonte një gjendje gripale. Mbrëmjen e së dielës, ai është paraqitur pranë spitalit të Tepelenës, ku pasi ka marrë ndihmën e parë, mjekët kanë rekomanduar dërgimin në spitalin e Gjirokastrës, por me dakordsinë e prindërve, fëmia është rikthyer në banesë. Por gjendja e 10-vjeçarit është përkeqësuar gjatë natës dhe në orën 4:00 të mëngjesit është dërguar i pajet në spitalin e Tepelenës. Me konsensus si me prindërve dhe ato ditë është rekomanduar që të shkonte të konsultohej me pediatrin, sepse në spitalin tonë nuk kemi specialist pediatër, specialisti është në Gjirokastër. Familjarët kanë konfirmuar vetë që do shkoni në shtëpi. Motra e 10-vjeçarit thotë se mjekët nuk i kanë dhënë vëllait as oksigjen. Sepse spitali jo nuk bën. Është spital koti. Edhe vdes fëmia, pse vetëm nga spitali këtu që kemi neve? Ata s'kan edhe kështu që të jetoj fëmia dhe oksigjen nuk i vurën, se pulsi i punon, të elan të vdiste. Ndërkohë pritet ekspertiza mjekoligjore për të përcaktuar shkakun e vdekjes së 10-vjeçarit. Oranjus ka kërkuar një përgjigje zyrtare nga Ministria e Shëndetësisë për faktin e mungesës së një mjeku pediatër në spitalin e Tepelenës. Është skandaloze se si një spital që i shërben afërsisht 60.000 banorve të lihet pa një mjek pediatër në kushtet kur të tilla situata kanë edhe disa qytete të tjera të konsideruara si të vogla, por që i shërben një komuniteti të tërë.